Një bilioner amerikan ka dhuruar një sipërfaqe prej 380 metra shkatror tokë për të ndihmuar në krijimin e një parku kombëtar në Kili. Douglas Tompkins, i cili është njëkohësisht edhe aktivist për mbrojtjen e mjedisit, e bëri këtë dhurim për projektin e krijimit të parkut kombëtar Yendegaya. Nuk është hera e parë që zoti Tompkins dhuron toka për parqe kombëtare të Amerikës Jugore. Sipas senatorit Antonio Horvath, këto lëvizje të bilionerit pengojnë rritjen ekonomike dhe bllokojnë planet për infrastrukturën, të cilat do të rrisnin zhvillimin rajonal. Në mbrojtje të tezës së tij, zoti Tompkins shprehet se idetë për ekonominë e re të vendit duhet të fokusohen tek të gjitha specjet e jo vetëm tek njerëzit. I mbështetur nga lëvizjet ambientaliste të vendit, zoti Tompkins thekson rëndësinë e madhe të ruajtjes së karakteristikave unike natyrore të rajonit.